stomatologjia dhe klinika dentare, si institucione të cilat merren me shëndetin e gojës, kanë pasur një hov shumë të madh 10 vitet e fundit, duke u bërë edhe një atraksion jo vetëm për shqiptarët, por edhe qytetar nga e gjithë Europa. Një ndër historitë e suksesit në Shqipëri është edhe klinika Brianza Dent, e cila ka një binom tepër interesant, pasi në krye të saj është një doktor profesor, Luan Mavriqi, i cili nuk ka rreshtur kurrë së përqafuari risitë e teknologjisë. Por çfarë ka të veçantë kjo klinikë? Në një nga lokacionet më të mira në qendër të kryeqytetit, Brianza Dent, klinika, zotëron teknologjinë më të lartë dhe teknikat e metodat më të fundit të dentistrisë moderne. E gjitha kjo në funksion të ofrimit së një shërbimi ekselent në implantologji dhe estetikën dentare. Falpunës e doktor profesor Luan Mavriqi dhe stafit të profesionistëve më të mirë në Brianza Dent, dizajnimi i buzëqeshjes dhe rezultati final i saj është i dukshëm në çdo buzëqeshje pacienti. Peak Dental, printera 3D, skanera oral 3D, Rayface, kapsula e oksigenit hiperbarik për rikuperim të shpejt nga ndërhyrja dhe një laborator i madh në funksion të realizimit të dhëmbëve sipas formës dhe estetikës më të mirë të gojës për çdo pacient janë disa nga teknologjitë në Brianza Dent. Duket se binomi Brianza Dent dhe profesor doktor Luan Mavriqi janë kthyer në një nga klinikat më ekselente të formimit të shërbimit dentar në qendër të Tiranës. Mirë, kam në studio profesor doktor Luan Mavriqin, i cili në momentin kam bindjen që në momentin që unë të prezantoj kështu me këtë pompozitet, prajsa unë shikoj nga gestikulacioni jote dhe mënyra jote për mua e stilit amerikan, duket sikur do të kem përballë jo njëri me mjekër për fashion, po njëri me mjekër siç jemi mësuar përgjithsisht kur kemi të bëjmë me mjek të vjetër në sistem, të cilve vetëm mosha i mjafton për të vendosur kredibilitetin. Dhe mirë se erdhe. Duhet të them që kur ne në Top Story vendosim të kemi këtë modul ekselence, le ta quaj kështu, për sa i përket suksesit dhe produktit dhe gjithçka që ofrohet në këtë hapësirë shqiptare sfidante, një nga gjërat që duhet ta them live në këtë moment është impresioni që i ka bërë bashkëpunëtorëve të mi në Top Story klinika jote. Ky është një insert që me atë që më kanë thënë mua, dhe kjo nuk është reklam, është reale totalisht, ne shkuam shikojmë një klinik, po pam një lloj, le të themi, galaktike teknologjie. Je investuar kështu, po e nis nga teknologjia, po do vitet ty me njëherë. Është ndjehesh që ke bërë investim të jashtëzakonshëm teknologjik për çështjet dentare më shumë se sa të tjerët në Shqipëri, unë nuk e njoh këtë treg. Ju e njihni këtë treg dhe çfarë do thotë bësh këtë lloj investimi kaq avangard në shumë sipërfaqe, shumë teknologji? Investimi në vetvete i teknologjisë nuk është se unë jam në garë me dikë tjetër. Unë jam pasionant mbas punës që bëj, jam sfidues ndaj vetvetes dhe fatmirësisht teknologjia në dentistri po ecën me ritme jashtëzakonisht shpejta, ndryshe nga pjesa tjetër e mjekësisë që është pak më e ngadalt. Ndoshta kjo lidhet se dentistria është një biznes privat në gjithë botën dhe interesi ose marrja vendimeve kundrejt vlerave apo aparaturave është më e drejtë për drejtë, më e shpejtë dhe ndoshta edhe kompanitë kanë investuar më shumë në këtë linjë. Dhe realisht teknologjia ka bërë një revolucion të jashtëzakonshëm në dentistrinë sot. Dhe praktikisht u ndjem si ai fëmia në fushën që dashuron Legot në Lego City apo në Disneyland. Pra teknologjia është pasioni dhe dëshira dhe kënaqësia e ditës time. Mm. Brianza Dent. Nga vjen? Çfarë do të thotë? Shumë e veçantë është si emri. Nuk është një zgjedhje apo akronim, është një qytet në Itali. Kjo lidhet me histori familjare. Ne jemi shumë vëllezër dhe një nga vëllezërit e mi në vitet 90 kur ikën refugjatët e parë në Itali, shkoi në Itali dhe shteti italian e çoi atë në Karate Brianza. Ne vim
nga një familje, si gjithë shqiptarët, po imagjino dhe një familje përsekutuar, pra shumë të varfër, dhe çdo gjë që i vllatje punonte, kursente dhe i binte në Shqipëri, dhe ne në ato vite, në vitin 1993, ndërtuam një lokal, dhe për të ndërruar vendin nga vinin të ardhurat, i vëmë emrin e qytetit ku punonte vllai Brianza. Direkt më uam qëlloj që shkoja në universitet, vëllezit e tjerë filluan të bënë dhe ato biznese dhe çdo gjë. Ne si familje lidhim me emrin Brianza dhe me qenë se aktiviteti im është dentar, i kemi vënë emrin Brianza Dent, pra lidhet me historinë. Dione, pas kaq shumë vitesh të mbani po të njëjtën referencë mirënjohje ndaj vendit ku vinin të ardhurat, ëh? Absolutisht që jemi mirënjohës italisë në atë kohë dhe vazhdoj të jemi mirënjohës dhe në ditët e sotme. Po thënë. Punës tënde, sa jemi mirënjohës? Jo, absolutisht që puna është ajo që më ka bërë të arrij deri te ky moment. Unë thash vazhdoj të jem dëshirë plot kur shkoj në punë, pra është vazhdoj të ngrihem me dëshirë për shkuar në punë, me dëshirë në fakultet, me nxënësit. Vazhdoj jam edhe profesor në fakultet. Dhe ndoshta kjo e ka bërë që pavarësisht viteve që kam në punë dhe nuk janë pak, janë 26 vite si doktor, për mua është një çdo ditë e re, e freskët, sikur përsëritet dita, domethënë, pra nuk është që kanë ecë në motivim. Absolutisht, e kam ditën shumë të mbushur. Ke qenë shumë i angazhuar të mos ndahesh midis punës dhe specializimit për hershëm. Edhe unë kur lexoj në CV-n tënde që je specializuar në Amerikë, në Gjermani, në Itali, deri në Brazil, çasti parë është për çfarë do ky njeri këtu? Shiko, thash, kjo lidhet... Mund të bëje kudo dhe është industri që jep të kthime parash të mira. Do me thënë, industria në cilën ju punoni, është shumë e kërkuar në botë, sidomos kur ka këtë nivel specializimi. Çfarë bën këtu? Unë jam nacionalist, përfshirë, do më thënë, një fëndën rrethe shëqërore, do më thënë, jam pro qëndrimit në vendin tonë, edhe fmitë e mi arsimohen në Shqipëri, në mënyrë kategorike është e panegociushme tema e ku do qëndrojmë. Unë specializimet i kam filluar, absolutisht kam kërkuar që të jem me personat më ekselent në fushat e tyre, dhe praktikisht ekselencën në estetik e kam mësuar në vendet në kontinentin tjetër, Amerikan, Amerikën e Veriut dhe Latinën, pra në New York dhe në Brazil, San Paulo, ku kam bërë dentistri estetike në mënyrë prevalente. Pastaj në kontinentin Europian, në Gjermani, jam marrë me soft tissue management, me menaxhimin e indeve të buta, pra me mishrat e dhëmbëve. Pastaj në Itali, ku vazhdoj të jem dhe lektor i jashtëm, në Universitetin Gabriele D'Annunzio, në Chieti, për kirurgjinë orale, përfshirë dhe rigjerimin kockor. Dhe jam lektor i jashtëm në kursin në postgraduated program që kanë në universitet, që prej shumë vitesh. Mirë, ky është njeriu që përfaqëson këtë logo. Le të vim pak tek teknologjia që është, le të themi, dhe pasioni jot përveç se profesioni jot. Në rast se vjen një individ në klinikën tuaj që nuk ka ndonjë patologji të madhe, po marr veten time dhe siç ndodh rëndom sot, më përmende atë estetikën, thonë, shiko, duat bëjë dhëmbët nga fillimi për t'i bërë të gjitha drejt dhe për t'i bërë të gjitha simetrike e tjere tjere. Një individ profesionist me këtë background, qëfar do t'i thoshte një individi, le themi, që s'ka absolutisht asnjë lloj dijenie se si lidhet estetika me shëndetin e dhëmbëve? Estetika ne dim tashmë në kohët e sotme, por gjithmonë ka qenë, domethënë, është prioritet absolut i njerëzve. Njeriu zgjohet duke parë fytyrën dhe flen po duke parë fytyrën, pra para se shkon në shtrat, por prezentohemi me njerëz të tjerë me fytyrën tonë dhe absolutisht buzëqeshja është ndjenjë në elementet më të rëndësishëm që ndikon në vetëvlerësimin e personit, në cilësinë social të personit dhe emocional të personit. Ne e dimë që shumë njerëz që kanë siklet të buzëqeshin janë njerëz më pak social, më të ndrojtur dhe janë deri diku të invaliduar në jetën sociale. Në kohën e sotme, kërkesa për pasur një estetik të kënaqshme është rritur në mënyrë eksponenciale, mund ta quajmë. Por njerëzit jo gjithmonë e dinë çfarë duan dhe jo gjithmonë e dinë çfarë i pret. Teknologjia ka bërë të mundur që ne t'i ofrojmë pacientit
përpara se të marrë një vendim të asaj çfarë ai do të bëjë, mm-hmm. një simulim të asaj që e pret. Pra, do të thonë? Do thotë që ne, me anë të skanerave facial, ne arrim të bëjmë një skanim tridimensional të gjithë fytyrës pacientit. Bëjmë një simulim të përgatitjes dhëmbëve dhe rezultati final që mund të vjerë. Pra, modelimi vocë, modelimi i dhëmbëve dhe i buzëqeshjes me ngjyrën që ai preferon të zgjidhë, që nuk formën, i largohet asaj të vetës jo, apo të fortë. Ne i lëmë mundësinë e zgjidhjes, sepse akoma nuk është bërë asgjë. Okay. Dhe ja prezantojmë veten e tij, fytyrën e tij në një imazh 3D, jo 2D, mm-hmm. se si do dukej nëse të bënte një zgjidhje të caktuar. Mm-hmm. Pra, nëse zgjidhja që ai ka menduar nuk është ajo që ai pret, ka mundësinë që ta rishikojë zgjidhjen. Mund të dhe ne t'i ofrojmë propozimet tona, por gjithsesi është një temë diskutimi i hapur sepse asgjë nuk është bërë. Pra ne arrim të bëjmë atë që quhet digital smile design. Pra në mënyrë digjitale ne dizenjojmë buzëqeshjen, përfshirë dhëmbët, sa ajo është fusha jone ekspertizës, dhe ai mund të të printojë edhe një foto me situatën para dhe mbrapa, që ai ta vlerësoj veten e tij ose më saktë dhe mund ta vlerësoj edhe me njerëzit që ai dëshiron, me familjen. Pra nuk është që ai duhet marrë vendim imediat. Mm-hmm. Pra mund t'i marrë këto foto, mund t'ja çojmë një email ose me WhatsApp, ai ka mundësi t'i rishikoj me familje, me njerëzit e tij dhe mund vjen në një ditë të mëvonshme në një takim të ardhshëm për të dhënë sugjerimet dhe në momentin që ai vendos për një diçka për të bërë, pra për një buzëqeshje të caktuar që një formë dhëmbi apo dhe ngjyre, ne mund t'i bëjmë një fazë të dytë që quhet një try-in ose një mock-up, që i bëjmë një diçka prej plastike, shumë e ngjashme ose gati totalisht e ngjashme me atë çfarë ai do të bëjë, mm-hmm. por gjithmonë akoma pa u prekur dhëmbët. I aplikohen në gojë, pacienti në këtë mënyrë mund të bëjë foto personale, selfie apo fotot që ne mund t'i bëjmë me aparatet tona dhe ai ka edhe një shans të dytë për të rimenduar. Për të gjetur te kjo për gjetur veten e tij atë çfarë kërkon, mm-hmm. sepse ne na ndodh shpesh për shembull që pacient paraqiten edhe me foto të personazheve që ato admirojnë, por shpesh gjërat e dikujt nuk mund të shkojnë dikujt tjetër dhe jo shpesh, ne japim një mundësinë që ta shikojë veten e tij me atë që ai pretendon dhe të kuptojnë dhe pritshmëritë. Çfarë ndjen që është, jo ndjen, po di xhanum se çështja që e di. Është avantazhi krahasues i juaj sot në këtë treg shqiptar. Që pa pikë modestie, dhe këtë nuk e kemi fare tek logjika e materialeve që fotove dhe pa pikë modestie do thoje, ne këtë e bëjmë shumë mirë dhe jemi shumë të mirë. Nuk po them më të mirë se ndoshta tregu është krejtësisht jo i ditur në të gjitha dimensionet e veta i shqiptar, po çfarë ti thua që kjo është pika jone fort dhe siç e gjen tek ne jam e bindur që është kulmi i cilësisë. Atëherë, unë fati i madh i trajnimeve të mia ka filluar me estetikën, por unë jam kirurg mm-hmm. oral. Dhe praktikisht qendra jonë më shumë është një qendër ekselence e kirurgjisë orale dhe implantologjisë. Dhe ne arrim të rehabilitojmë gati mbi 95% ose 99% të pacientëve që kanë nevojë që duan të rehabilitohen me implantoproteza, me punime fikse në gojë. Mm-hmm. Dhe kjo është pika jonë e fortë. Por duke filluar në atë që çdo person pretendon, pra nëse deri para pak vitesh estetika dentale ishte një luks i moshës së re, tashmë kjo ka ndryshuar totalisht, është luksi të gjithëve. Dhe ne, me anë të teknologjisë dhe trajnimeve të vazhdueshme që bëjmë me gjithë stafin, pra shumë kolegë mi nga jashtë, unë i bie në staf apo stafi lëviz për trajnime të ndryshme jashtë vendit dhe brenda vendit, pra ne fillojmë gjithmonë në planin në buzëqeshje dhe pastaj të gjitha e hapat për të arritur të buzëqeshja që pacienti pretendon. Mm-hmm. Por thash, fasha e pacientëve tashmë që pretendojnë estetikën është dhe mosha e tretë, unë themi, që mund të jenë mbajtës të protezave, apo me denticion të alteruar, që është konsumuar për vite me rallë, për moshën që kanë, ne nisim nga estetika dhe bëjmë gjithë rehabilitimin. Por, thash, pika jo në fort, është kirurgia implantare. Implantare. Ndërko, më përmënde moshën e tretë. Një nga gjërat që zakonisht thuhet, problemet që kanë diabetikët në situatat e mjekimeve të tilla. Është vërtet ndryshimi i mënyrës të ushqyerjes, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë, ka bërë që përqindja e njerëzve me diabet të tipit 2 është praktikisht nuk mund të quhet më sëmundje, por është e pritshme të ndodhi mbas viteve
50. Pra një person kalon arrin moshën 50 vjeçar, pritet të ketë një hipertension dhe pritet të ketë dhe një diabet, po themi. Pra është bashkëtesa e rritjes në moshë, nuk po themi në plakjes. Dhe deri diku më përpara ka qenë që diabeti ishte një kundërindikacion, jo absolut, por relativ për të përbërë aplikimin e implanteve. Që t'ja themi njerëzve, domethënë, nuk shilloheshin, ose nuk këshilloheshin që të ndiqnin këtë lloj terapie dhe këto njerëz përfundonin me proteza të lëvizshme. Tashmë kjo qasje ka ndryshuar totalisht, pra absolutisht këto pacient trajtohen. Dhe për të përmirësuar ose më saktë për të kompensuar këtë mundësi, këtë ulje të kapacitetit shërues, sepse e dim që njerëzit me diabet, aftësia shëruese e indeve, qoftë një plagë e lehtë, është pak më e ngadalë se një njerëz i shëndetshëm, se vetë sëmundja e jep këtë problem, pra kjo është një ndër problemet e sëmundjes. Ne kemi ofruar një, pra teknologjia te kjo pjesë ne na ka ndihmuar, pra ne në qendrën tonë kemi një dhomë hiperbarike, kapsula hiperbarike, që ndikon shumë në rritjen e kapaciteteve shëruese në mënyrë të ndjeshme. Çdo më thon kapsul hiperbarike është një dhomë në presion të lartë që futesh brenda dhe merr oksigjen. Kjo është oksigjen, po na ndihmon po, regjia. Kjo është dhoma hiperbarike. Është individi hyn dhe po vendos maskën e oksigjenit dhe merr frym. Pra gjatë kësaj kohe ai merr oksigjen në presion të lartë, që është jashtëzakonisht shumë i mirë për shumë trajtime të tjera, përfshirë dhe estetike. Domethënë në çdo rast kur nevojitet të kemi shërim indesh, oksigjeni normalisht është lënda djegëse e qelizave për të shëruar. Kur ne i japim një boost oksigjeni, absolutisht që ndikojmë pozitivisht për të rritur kapacitetet shëruese. Dhe imagjinoni një pacient me kapacitetet të ulta shëruese, pra një duhampirës, që e dim të gjithë që një duhampirës nëse ne bëjmë matin e nivelit të oksigjenit në gjak asnjëherë nuk është në vlerën maksimale, duhampirës kronik, duhampirës të që pinë më shumë se një apo dy pako sigare në ditë. Por absolutisht edhe diabetikët që për hir të sëmundjes së tyre, se duhani është zgjedhje, po diabeti personi nuk zgjedh të jetë diabetik. Ky lloj trajtimi me oksigjen në presion të lartë bën të mundur që të aceleroj, pra të rris kapacitetet rigjeneruese dhe shëruese. Dhe këto filloi. Sa eficient është? Realisht mund ta themi në një jargon më thjesht, çdo pacient mund të ketë implante në gojë. Çdo pacient. Dhe ata që presupozohen se problemet e diabetit nuk pra mund të bëjnë. Pra nëse një pacient arrin të vjerë në klinik, që do thotë e ka aftësinë fizike dhe sëmundja e lejon, pra nëse ai është në një gjendje sëmundje shumë të rëndë, ajo absolutisht që nuk e ka qëllimin më as për dhëmbët, por nëse një pacient është i vetëdijshëm dhe me fizikë të mjaftueshëm për të ardhur në një klinik për të marrë një shërbim, sëmundjet të tilla si diabeti apo dhe probleme të tjera që mund të jenë kardiovaskulare mund të i kalohen duke përdorur këto mjete. Bisedonim pak sa far me një far, le të themi, rehatie bashk kur ulëm për metodën në cilën duhet trajtuar tani çdo individ, se nuk është më pacient. Domethënë kjo është gamë e madhe. Ky është dhe shërbim estetik, është edhe mjekim apo kurim apo parandalim. Po ndërkohë po flisnim për trauma që nga kalon në fëmiri të shkuarit të dentisti dhe sa shumë ka ndryshuar metoda tashmë e tretimit të nga fëmija dheri të i moshës së tretë individi në këtë traguart më thua që vetëm karrigja është si të dentisti, gjithë shka tjetër është sigur një ambient hotelier. Qëfar do të thot ky lloj revolucioni i qasjes ndaj personave që vinë? Se është i rëndësishëm? Truri njeriu është si puna një hard disku. Çdo gjë që shkruhet mbetet. Ne e dimë që dhe hard diskët e kompjuterëve mund të rikuperojnë informacione të fshira, që do thotë asgjë nuk fshihet. Dhe ne, ose më saktë shkolla dhe dentistrisë më përpara ishte atill që të fëmijët, duke qenë që fëmia nuk ishte bashkëpunues, ushtroi dhunë në sensin duke mbajtur me forcë. Edhe gjëra të tilla që ne pak të mbrezion është sigurisht që i kemi përjetuar po, këto gjëra. Do ta bëjmë se s'bën. Po. Se s'bën edhe me dhimbje. Se në atë kohë dhe anestezit nuk ishin luksi disa njerëzve, nuk është që gjithë masa popullore, gjithë njerëzit mund të kishin mundësinë që t'i aplikojë anestezia. Pra imagjinoni një fëmijë
5 vjet, 6 vjet, ti heqesh një dhëm pa anestezi, domethënë që edhe në mosh, dhe ne tani po të na bësh është besoj do ishte një traumë e jashtëzakonshme. Traumatike është, po. Pra imagjinoj t'ia bënë një fëmijë me kapacitete të vogla mbrojtëse, pra nuk kishte fuqi të largonte dentistin apo prindin që e mbante me forcë. Dhe kjo lloj gjëje ka mbetur e shkruar në subkonsciencën tonë, domethënë të rritur. Ne kemi ndryshuar mënyrën, praktikisht është një mënyrë amerikane që realisht harxojmë shumë kohë për të folur me fëmin, ne e ftojmë prindrin që të vjerë kur vjen për trajtimet e tij të marrë dhe fëmijët vetë me vete, që fëmia të ambientohet me ambientin e dentistit, të mos ta shohim dhe mos ta shoh dentistin si gogoli i darkës që do flesh gjumë ose ndryshe do të çojë dentisti. Mm. Është përdorur edhe kjo mënyrë. Absolutisht. Dhe harxojmë ajo që përmenda, harxojmë kohë duke folur dhe në libra thuhet dhe ne kemi realisht aplikuar këtë që nëse një fëmijë është mbi 4 vjeç, duhet të flasim shumë. Nëse ne jemi detyruar ta mbajmë me forcë, absolutisht jo me dhimbje. Dhe ne kemi vënë re që sepse fëmia kundrejt panjohës reagon me mbrojtje, nuk do ta bëj diçka që nuk e di çfarë është. Por nëse ne e mbajmë me forcë, por çdo manipulim e bëjmë pa dhunë, pa dhimbje, pra përdorim xhelin anestetik, pastaj aplikojmë anestezinë në mënyrë graduale që ai mos ta perceptojë dhimbjen, ne shikojmë që fëmia lëshohet, relaksohet. Dhe është e sigurt që herën e dytë ai vjen me qef. Dhe kjo ka bërë që praktikisht tashmë paktën në qendra jon funksionon 360 gradë nga të porsalindur deri në moshën e tretë. Sa mjek janë aty? Ah, te kjo klinik jemi shumë personel, jemi mbi 250 vet. 250 vet është. Po, praktikisht. Është momenti i parë që u habita për shifrë. Është një qendër shumë e madhe. Për shumë reagim, se nuk e prit 250 vet, domethënë staf, infermier, mjek, etj. Laborator. Sa çfarë hapësire ka klinika? Është mbi 1800 metra katror. 1800 metra katror. Dhe kush janë proceset në cilat duhet kaloj një individ i cili thot duhet ndërtoj një kartel nga fillimi? Gjëja parë, kur një pacient paraqitet në klinik, ne bëjmë atë që quhet digitalizimi i pacientit, që do thot, i nështrohet një radiografi panoramike, një radiografi tridimensionale, dhe një skanimi facial dhe skanimi arkadave. Pra në një farë mënyrë pacienti është i digitalizuar para kompjuterit ton. Okay. Dhe ulemi diskutojmë dhe marrim parasysh ose më saktë diskutojmë kërkesat e pacientit, çfarë ai kërkon të realizojë. Përveç rasteve normalisht kur pacienti vjen me një traumë, me një problem po, që është akut. Që ka specifike dhe ka ardhur. Dhe ai është e thjeshta evidentë. Unë personalisht kam shumë problem kalendarin. Klinika punon 360. Sa herë duhet shkuar te dentisti pa qëllim, por duke bërë pastrime të domosdoshme periodike etj. Dhe gjithmonë dal jashtë kësaj. Si e keni menduar ose këtë unë nuk e di fare në kuptimin si zhvillojeni ju, po ky do të kishte qenë një problem i njeriu të zakonshëm pa probleme. Atëherë, çdo njeri që kryen një shërbim në gojë, normalisht ka nevojë edhe për një mirëmbajtje, sado i kujdesshëm të jetë në shpinën e tij, domethënë në larjen e zakonshme të gojës, se këto padyshim nëse do bëj një diçka tek dentisti, ajo është një konstruksion. Dhe si çdo lloj konstruksioni, ka nevojë për një mirëmbajtje. Por mirëmbajtje ka nevojë edhe dhëmbët kur ti je totalisht shëndetshëm, këshillohet me mjeksi dhe me studime që janë bërë pafund për këtë çështje, që një herë në 6 muaj është mirë të paraqitesh tek dentisti që të bësh një pastrim dhe ky pastrim shërben. Kush na kujton këtë njerëz? Do arritet ajo pikë. Pra, do arrim, pra që ti të bësh një pastrim dhe të bësh një çekim, pra ku është situata, sepse në zakonisht e vetmi emocion që pacientin e bën tek mjeku është dhimbja. Dhimbja, po. Po dhimbja praktikisht mund të jetë edhe tepër vonë për të marrë për të gjetur një zgjidhje më të mirë që mund të kishim bërë më përpara. Sistemet digjitale bëjnë të mundur që ne të bëjmë një komunikim ose një njoftim automatik me mjetet që pacientin e na ofron, që mund të jetë email, numër telefoni apo adresë, pra në mënyrë automatike i shkon thirrja që të vjerë për të bërë një çekim, një kontroll apo shërbimin, nëse ai ka marrë një shërbim tek ne, absolutisht këtë sistem në këtë nivel. Kush është ardhmja teknologjike? Roboti, edhe shumë shpejt do jetë te klinika jonë, paktën që mund të performojmë. Do të thonë, nuk do të shojmë roboti? Një pjesë e kirurgjive mund të bëhen absolutisht asistuara,
por një pjesë e madhe e procese mund të bëhen me anë të robotit. Cilat procese, në qoftë mund të ndosë implanteve. Ashtu, do të cish me robotin. Patjetër që po. Dhe çfarë do bëhet me këta 250 njerëz pastaj ke menduar? Por atëherë 250 njerëz nuk vën implante. Ne jemi 8 kirurg që vëmë implante dhe pjesa tjetër janë personel ndihmës, pra goja nuk është vetëm implante, janë protezist, janë mjekët që merren me mbushjet. Mjekët ose infermierët dhe higjienistët, pastaj është grupi laborantëve. Pra, dhëmbët kanë nevojë të bëhen absolutisht në mënyrë digjitale, por me ka nisur njërës. Robotika në këtë është në fazat e para, po punohet, kanë dalë disa robote, është një robot që është prezantuar për momentin në Amerikë. Normalisht mos ta keq kuptojmë këtë me fantaskencën, domethënë pra nuk është një njerëz që lëviz një robot njerëz, por është një aparaturë që komandohet nga mjeku, normalisht planin e trajtimit dhe gjithçka e bën mjeku. Thjesht roboti bën aplikimin, pra shmang atë që është lëvizja e dorës, pra është më më preciz. E kur ke ndërmend ta sjellësh dhe këtë? A, është një ardhe afër, patjetër, afër, shumë afër. Mirë. Unë shpresoj të kemi një mundësi që përveç të diskutojmë për atë që ju bëni, të diskutojmë një ditë në Top Story me tjerë kolegë të tu për sfidat e sektorit sa i përket atyre që janë strategjia afatgjatë, se me të drejtë ju thatë është një sektor privat pothuajse në të gjithë botën, po pa diskutim i nënshtrohet një le të themi rrjeti rregullator, të cilin e sonte nuk e kemi në fokus, sepse duhet ta kishim në fokus si diskutim dhe debat në rast se. Kështu që ky është e momenti për t'i prezantuar publikut këtë shërbimin që habiti një pjesë të le të themi bashkëpunëtorëve të mi, edhe unë kisha kënaqësi që ta mbyllja Top Story-n me ty sonte Luan. Dhe ndjehem gjithmonë tashmë mirënjohëse për rrethanat që më japin mundësi që debatet politike të mbyll me shembuj ekselencës. Falenderoj që ishe në Top Story. Faleminderit. Faleminderit ty. Natën e mirë nga Top Story.